अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहु وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين आज के खुतबे के लिए भी मैं पेशगोई मुस्लिम औरत के हवाले से कोई मौजूद सोच रहा था तो ख्याल आया कि अमूमी तौर पर हम पेशगोई përmendoja rreth temës së hutbes së sotme थोड़ी सी मुख्तसर që duhet të trajtoja në lidhje me profecinë e lindjes së birit të premtuar, pra të Hazrat Muslim Maudit radhiyallahu ta'ala anhu. Më ra ndërmend që në përgjithësi ne shkoqisim këtë profetësi, e sqarojmë me hullësi, mande përshkruajmë përmbledhtas arritjet dhe veprat e Muslim Maudit radhiyallahu ta'ala anhu. Dituria, urtësia dhe largpamësia e tij si dhunti të Zotit ka dimensione të shumta. Madje shkrimet dhe fjalimet e tij edhe para kalifatit janë mbushur me dituri dhe njohuri. Të gjitha veprat e tij, shkrimet, fjalimet dhe librat janë botuar në disa vëllime në titullin Anwar Ulum, do të thënë rezatimet e diturive. Deri tani janë botuar 23 vëllime dhe çdo vëllim mban më shumë se 600 faqe. Inshallah do të botojnë edhe vëllime të tjera në të ardhmen. Akoma nuk janë përfunduar ato. Po kështu janë hutbet e tij që nuk janë pak. Ato janë botuar në 24 vëllime dhe secili prej tyre përmban më shumë se 600 faqe. Vëllimet që kanë dalë nga shtypi mbajnë hutbet vetëm deri në vitin 1942 apo 43. Inshallah së shpejti do të botohen edhe të tjerat. Fondacioni Fadle Umar, i cili është i themeluar për të mbledhur veprat e tij, hutbet dhe fjalimet e tij dhe mande për t'i përhapur ato, është angazhuar në botimin e këtyre fjalimeve dhe shkrimeve në gjuhë të ndryshme. Shpresoj që të paktën në gjuhën angleze ata do të promovohen shumë shpejt. Dhe kështu do të botohen edhe në gjuhë të tjera. Disa prej tyre janë botuar në gjuhën arabe. Kam përshtypje që në këtë drejtim puna më e madhe është realizuar në gjuhën arabe. Studentët e fakulteteve tona teologe gjithashtu janë hyrë kësaj pune. Tema që shkruhet për të mbrojtur titullin shahid në fakultetin e
fakultetin teolog në xhamat. Pra si temë u është dhënë në formën e përkthimin e këtyre librave. Pra për të përmbledhur mund të themi që padyshim është një thesar që Hazrat Kalifi i dytë radhiyallahu anhu i dhuroi xhamatit gjatë jetës së tij dhe periudhës së tij 52 vjeçare të kalifatit. Por tirazhi këtyre librave është vetëm në disa mijë, si dhe personat që i blejnë për t'i lexuar ndoshta rralli i studiojnë me vëmendje, ndërsa numri i antarëve të rinj është në qindra mijë. Po kështu brezi i ri nuk mund të lexojë gjuhën urdu dhe ato nuk gjenden në gjuhën e tyre, madje edhe ato pak vepra që janë përkthuar janë të pamjaftueshme. Për të gjitha këto arsye, pjesa më e madhe e brezave tonë dhe të antarëve të rinj nuk kanë asnjë dijeni për këto shkrime dhe fjalime, e as për diturinë dhe njohurinë e tij. Madje disa njerëz që janë në moshën time dhe janë ahmedian nga lindja, domethënë që për lindjes janë ahmedian, ose janë disa vjet më të mëdhenj se unë, gjithashtu nuk kanë asnjë ide për mënyrat e tij të shkruarit. Vetëm nëse ne studiojmë këto vepra dhe thesare diturie, ne mund të perceptojmë shtrirjen e njohurisë së tij. Domethënë vetëm duke studiuar veprat e kalifit të dytë mund të perceptohet të shtrirja e njohurisë së tij dhe përmbushja e profecisë para lindjes së tij me fjalët ai do të plotësohet me njohuritë e dukshme dhe të padukshme. Domethënë vetëm kështu mund të kuptojmë që si u përmbush profecia rreth lindjes së tij, rreth që Zoti e shprehu me fjalët që ai do të jetë i plotësuar me njohuri dhe dukshme dhe të padukshme. Në atë kohë nuk ishin kushtet për nqëzimin e zërit apo për gjërimin dhe për gjërimin e pamjes. Ato në dy fjalime që kemi sot të gjëruara janë realizuar në vitet e fundit të kalifatit. Madje edhe zëri për shkak të kalimit të kohës nuk ka mbetur i jetë. Madje edhe ky nqëzim nuk i ngjan asaj madhështie dhe pasioni që ai kishte në të vërtetë. Pyetjen që unë kam zgjedhur sot bazohet në temën e mënyrës së lutjes, si dhe mbi besimin te Zoti i Lartësuar. Besimin që vetëm ai i zotrohen të gjitha fuqitë dhe gjithçka që ndodh e ngjet sepse do ai. Unë kam Unë kam përzgjedhur këtë temë për të tërhequr vëmendje që nëse duam të kemi edhe ne rezultate të jashtëzakonshme, atëherë na duhet të kuptojnë mirë këtë çështje dhe hedhim hapa konkret në këtë drejtim. Kjo hutbë ishte mbajtur më 10 prill 1942. Hazrat Kalifi Dyutër thot, pra Hazrat Kalifi Dyutër thot, unë vazhdimisht u kam tërhequr vëmendje njerëzve ndaj lutjeve. Madje letra dhe mesazhet që unë marr për tyre më kujtojnë që një pjesë e mirë e xhamatit në këtë kohë trazirash janë kthyer drejt lutjeve, por nuk na mjaftojnë lutjet e vetëm një pjesë. Pozori shton që dua t'ju tregoj që situata është pothuaj e njëjtë edhe sot. Ndonse kam përsëritur vazhdimisht nevojën e lutjes dhe rëndësisë dhe rëndësinë e reformimit në gjendjet tona, rezultatet nuk janë të kënaqshme dhe kjo vëmendje nuk është në shkallën e duhur. Hazrat Kalifi i dytë radhiyallahu anhu vazhdon duke thënë, ka nevojë që t'i kthejmë mendjet e meshkujve tona, femrave tona dhe fëmijëve tonë ndaj lutjes. Por ky mentalitet
mund të ndryshohet vetëm nëse në radhë të parë ata krijojnë një besim dhe bindje të patundur në lutje. Njeriu i cili i lutet Zotit pa pasur besim dhe bindje, lutja e tillë nuk mund të jetë e pranueshme në prag të Zotit. Sigurisht, edhe mund të ndodhë që rrallë herë lutjet e tilla edhe të pranohen, por kjo ndodh vetëm si shembull për të bindur zemrat e njerëzve. Megjithatë, parimisht lutja e vetëm atij personi përgjigjet i cili është i bindur dhe i sigurt që Zoti do ta dëgjojë atë. Andaj Allah lartësuar pohon në Kur'an: "Amma yujibul mudtarra idha da'a." Kush është ai që dëgjon lutjen e një shpirti të shqetësuar kur i thret atij? Pastaj përgjigjen e jep vet, se vetëm Allahu dëgjon. Fjala mudtar përdorur në Kur'an i referohet atij personi i cili rrethohet nga katër anët dhe shtyhet në një drejtim të saktuar. Pra ai që nuk gjen asnjë rrugdalje në asnjë drejtim dhe niset nga një kah i cili pra i tillë është mudtar. Ai sheh zjarr në çdo anë kur hedh vështrim djathtës. I shfaqet zjarri kur vështrohen majtës, sërish i duket zjarri. Kur vëzhgon prapa, i shihet zjarri dhe kur hedh syut përpara, sërish i kanoset zjarri. Kur ai hedh syut nga poshtë, i del zjarri dhe kur shikon nga qielli, prap i shfaqet zjarri. Pra, i mbetet vetëm një drejtim, ka Zoti. Atij i mbetet vetëm ky drejtim, ndërsa gjithkund i duket vetëm flakat e zjarrit bubullat. Ai sheh paqe dhe siguri vetëm në këtë drejtim. Tashmë ju mund të kuptoni që fjala mudtar ose në përshkrimin e shpirtit të shqetësuar, tipari më i domosdoshëm është besimi. Nuk mjafton vetëm që ai të jetë i shqetësuar në shpirt, sepse kur njeriu është i turbut, ai fillon të vrapojë instinktivisht në një drejtim, pa pasur besim që vallë do të ketë siguri atje apo jo. Madje disa herë, duke qenë të trullosur, njerëzit lëvizin vrullshëm drejt atij vendi ku ekziston rreziku, dhe kështu nuk i shmangen dot. Andaj vetëm gjendja e trazuar shpirtërore nuk justifikon për të quajtur mudtar. Kjo gjendje i përgjigjet asaj situate kur njeriu nuk i duket asnjë vend për të strehuar dhe për të mbrojtur, dhe i shfaqet vetëm një drejtim. Pra, fjala mudtar apo gjendja e shqetësimit nuk nënkupton vetëm darën e zjarrit, por gjithashtu ajo mban edhe këtë shenjë që në një drejtim e shfaqet paqja dhe njeriu shprehet me shpresë që aty nuk ka zjarr. Lutja që bëhet pikërisht me këtë besim fiton gradën e pranimit të pragu Zotit. Njeriu kur i qëndron para Zotit duke bërë këtë lutje, ai duhet të jetë i bindur që nuk ka asnjë strehim apo mbrojtje për të përpos Zotit të lartësuar. Kjo është ajo gjendje të cilën i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam e ka përvijuar duke thënë: Allahumma la malja wa la manja minka illa ilaik. Domethënë, nuk ka asnjë vend strehim për ndëshkimet apo sprovat që vijnë prej teje, përveç se të dëshpërohem prej të gjithëve dhe duke mbyllur syt të vete pranë teje, pra të afrohem ty. Pra, gjendja shpirtërore është përshkruar në lutjen Allahumma la malja wa la manja minka illa ilaik. Është gjendja e një shpirti të kaputur. Kur Zoti thot në Kur'an që amma yujibul mudtarra idha da'a, domethënë kush është ai që dëgjon lutjen e një shpirti të shqetësuar, atëherë fjala mudtar thot ai person që askujt nuk i beson për strehim ose për shpëtim përveç Zotit të lartësuar, dhe për këtë ai dëshmon dhe zotohet bindshëm. Në fakt, ajeti amma yujibul mudtarra idha da'a përshkruan këtë gjendje. Huzuri thot që pasi që shkoqit hollësisht kuptimet e fjalës mudtar dhe shtjellon domethënien e këtij ajeti, Hazrat Kalifi Diut radhiyallahu anhu sipas mënyrës së tij përshkruan kushtet dhe shkallët e ndryshme të kësaj gjendjeje.
Çdo fjalim i tij ishte stolisur mjaft me tregime, ngjarje dhe shembull. Ai shpjegon: në këtë botë janë disa lloje shqetësimesh. Prandaj këtu përdoret fjala al-muztar, e cila nënkupton të gjitha llojet e shqetësimeve. Shumë kush në këtë botë i përgjigjen plotësisht kësaj gjendje. Dhe ndonse vetëm Allahu i lartësuar është ilaç për çdo shpirt të kaputur, por duke shfutzuar dhuntit hyjnore, edhe një njeri mund të jetë i aftë për të hequr shqetësimin dhe brengën robërve të tij. Fjala bie është një njeri varfanjak. Rrobat janë bërë copa dhe nuk di se si ta bëj rroba të reja. Ndërsa një pasanik, qoftë hindu, sik, zoroastër, kushdo qoftë, i bën rroba të reja. Udhëriston që kjo hutbe është disi e gjatë, ndërsa unë po shkurtoj pak. Hazret Kalifi i dytë radhiyallahu anhu vazhdon duke thënë që ndonse sipas besimit ton, vetë Zoti duhet të ketë frymzuar atë person për t'i blerë rroba të reja atij njeriu të mirë. Njeriu i përvijuar nga besimi kujton që filani më ka ardhur në ndihmë në vështirësinë time. Por i njëjti person, pra ai i varfër nëse do të preke nga ndonjë sëmundje e rëndë dhe shëndeti i përkatësohet, derisa nuk mundet as që të ushqehet, as uji nuk e gëlltit dot. Ligështohet dhe fishket, nuk mundet të lëviz, atëherë në këtë gjendje njeriu i pasur nuk mund të ndihmojë as pak. Madje nëse e shikon ndonjë mjek humanitar, bujar dhe i mëshirshëm në këtë gjendje, mund të thotë që nuk ka nevojë të harxhosh asnjë para, unë do të mjekoj falas. Pra unë mbaj përsipër të gjitha shpenzimet e mjekimit. Atëherë, kush i erdhi në ndihmë në gjendjen e tij të rrezuar? Pra ishte mjeku dhe jo pasaniku. Nganjëherë ndodh që dikush e hedh atë person në gjyq. Pra ai paditet edhe pse është plotësisht i pafajshëm, kundërshtari i tij është i fuqishëm dhe duke shantazhuar atë e padit në gjykat. Tani ky njeri i paditur padrejtësisht nuk ka mundësi të marrë avokat, e as nuk mund të mbrojë veten. Është aq i trullosur dhe i shastisur saqë nuk di se si të veprojë. Por në fund ai gjen një avokat të dhëmshur dhe ai i premton për ta mbrojtur në gjykat pa marr asnjë pagesë. Atëherë kush i ati? Pra, kush i erdhi në ndihmë në këtë rast? Askush përveç avokatit. Pastaj në vazhdimsi ai jep shembullin e bujikut e të tjerë. Pra, të njëjtit person në gjendje të ndryshme të turbullirës se ndihmojnë, pra të njëjtin person në gjendje të ndryshme të turbullirës e ndihmojnë persona të ndryshëm. Por Allahu thot: amma yujibul muzdarra iza da'a. Vetëm një shpirt i trazuar pa pasur asnjë kusht që si dhe qysh duhet të jetë ai, a duhet të jetë i uritur, skamës, i etur, i sëmur apo i ngarkuar. Pra, çfarë do të qoftë të jetë shqetësimi i tij, Allahu lartësuar do të përgjigjet të gjitha nevojave të tij. Pastaj ai thotë që e vetmja qenie që përmbush nevojat e të gjithë shpirtrave të kaputur është Zoti i lartësuar. Shqetësimet e njeriu ndahen në mijëra lloje. Në raste të tilla, as mbreti nuk i vjen në ndihmë. Supozoni që kemi një njeri të sëmur. Tani as thesari i mbretit nuk e ndihmon dot. Legjionet e mbretërore nuk i lehtësojnë dot as pak barrën e tij. Madje as lidhja e ngushtë me mbretin nuk e shpëton dot. Atij vjen në ndihmë vetëm Allahu lartësuar, i cili zotron fuqitë për të larguar të gjitha sëmundjet. Ose fjala bie një njeri sado i dashur i mbretit, madje le të jetë edhe biri i tij. Nëse i vërsulet ujku ose luani duke kaluar pyllin, a e mbreti e ndihmon dot atë? Mendoni që ai është duke ecur vetmas nëpër pyll. Dhe sa ka që del përpara një luan, tigër apo një ujk. Në një rast të tillë vetëm Zoti mund të ndihmojë atë dhe askush tjetër. Pra, derisa njeriu të mos ketë bindje të plotë që vetëm Zoti mund të mbrojë atë nga çdo lloj
e shqetësimi, ai nuk mund të konsiderohet muzdar. Huzuri duke treguar një shembull nga koha kur India dhe Pakistani ishin një shtet dhe perandoria britanike sundonte në Indi. Huzuri tregon që në Indi janë disa populle që njihen si frikatsak. Anglezët nuk arritën ti trimburonin ata, pra të futnin ndenjat e guximit. Than vetëm kaq se këta popull nuk duhen rekrutuar në ushtri, pra në vend që të nxjisnin ata në emancipim dhe progres, ata i shtyn akoma në greminën e frikës dhe të mbrapambetjes, ku gjendeshin ata edhe më parë. Por shikoni Zotin e lartësuar, ata që lidhen me atë shndrohen në trima të rrallë dhe populle më të çoroditur bëhen të organizuar. Populle që Zoti u jep progres dhe zhvillim i shndrohen kryekaput. Atyre u qërënjoset dobësia dhe frika dhe u ngjallet fuqia dhe forca e tillë që habitet e gjithë bota. Shikoni shembulin e muslimanëve. Arabia ishte një vend i tillë që banorët e saj nuk duronin që të nënshtroheshin ndonjë mbreti apo të jetonin të varur nga ligji. Krerët e fisëve realizonin funksionet e tyre duke u këshilluar me popujt e tyre. Çdo fis gëzonte një lloj autonomie brenda kufive të tij, edhe pse kishin më të dobat, ata ishin më të dobat se sa shtetet më të vogla sot. Një fis mund të kishte 1.000 apo 2.000 ose 3.000 pjesëtar. E gjithë popullsia e Mekës nuk ishte më shumë se 10 apo 15.000 banor. Dhe në të bënin pjesë shumë fise. Atyre u mungon të sundimi i ligjit, thesari i shtetit, ushtria e rregullt, organet e posaçme mbrojtëse apo rekrutimi i ushtarëve të tjerë. Pra me pak fjalë ishte një popull i tërësisht të çoroditur. Nuk u gjendet asnjë metodik apo sistem i mirëfillt në këto rrethana. Allahu madhërisëm dërgoi të dërguarin e tij sallallahu alaihi wasallam, por shumë pak e pranuan. Sipas studiuesve, e gjithë numri i personave që pranuan fenë e tij gjatë qëndrimit të profetit në Mekë ishte afërsisht 100. Pra, aq pak njerëz pranuan Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Mekasit vetë për sa i takon statusit shoqëror e përkisnin shkallës shumë të ulët. Ata nuk zotronin asnjë fuqi apo forcë, ndonse ishin luftëtarë dhe kujdeseshin për sigurinë e fisëve të tyre, nuk kishin asnjë fuqi materiale. Aq më tepër ata që pranuan Islamin konsideroheshin të dobët edhe në vështrimin e Mekasve. Por Allahu lartësuar u ngjalli aq shumë trimëri dhe në vend të çoroditjes dhe çrregullimit shkaktoi shfaqjen më të mrekullueshme të organizimit. Por këta banor të Mekës apo qytetar arab që nuk pajtoheshin kur t'i bindeshin dikujt tjetër. Pra, në nënshtrimi që konsiderohet vetia e popullit të qytetëruar në botë, për arabat ishte sjellje më poshtruese dhe fyese. Ai duke rrëfyer një tregim të muqëm arab tregon është përmendur në literaturën arabe se na ishte njëherë një mbret me emrin Amru bin Hind. Ai hodhi themelet e shtetit të tij në një vend afër Sirisë dhe Irakut. Ai arriti aq shumë zhvillim dhe madhështi saqë i ra ndërmend që gjoja e gjithë Arabi tashmë i nënshtrohet atij. Një ditë ai, duke biseduar me këshilltarët e tij, i pyeti: "A ka dikush në Arabi që mund ta kundërshtonte atë?" Ata thanë: "Po, është një njeri, ai është Amru bin Kulthum, kreu i një fisi. Ne mendojmë se ai është i tillë që mund të dalë kundër jush." Pra është një person me natyrë rebele. E mbreti u përgjigj: "Mirë atëherë, unë do ta ftoj për të vërtetuar mendimin tuaj." Kështu që mbreti e ftoi dhe duke shkruar për vizitë. अपनी वालदा से कहा, काम करते करते यानी बादशाह ने
Kështu që Amr ibn Kulthum mbriti në kështjel bashkë me disa njerëz të fisit të tij, siç ishte traditë në Arabi. Në atë kohë mbreti kishte ngritur çadrat në një vend dhe rinte në to, andaj edhe Amr ibn Kulthum ngriti çadrat e tij afër atyre të mbretit. Mbreti kishte shkruar Amr ibn Kulthumit që të sillte me veten edhe nënën dhe të afërmit të tij të tjerë. Kështu që Amr ibn Kulthum mori me veten edhe të amën. E mbreti i tha nënës së vet që gjatë punëve të shtëpisë ajo të thoshte nënës së Amr ibn Kulthumit ndonjë punë të thjeshtë për të parë gjendjen e tyre. Kështu që kur ata u ulën për të ngrënë bukë, sipas traditës arabe, e ama e mbretit filloi të shpërndante ushqim djalit dhe Amr ibn Kulthumit. Pra në këtë mënyrë nëna e mbretit u shërbente të gjithëve, edhe Amr ibn Kulthumit dhe të afërmit të tij. Pra në këtë rast, në qoftë se do ta ndihmonte edhe nëna e Amr ibn Kulthumit, atëherë kjo gjë sigurisht nuk do të duhet të ofendonte atë. Pra diçka që t'i ullte statusin apo nderi. Por çka ndodhi? Momentin që nëna e mbretit u servirte ushqimin të gjithëve, ishte një pjatancë që gjende pak larg se sa të arrinte dora e nënës së mbretit. Pra teksa u servirte ushqimin, nëna e mbretit i tha nënës së Amr ibn Kulthumit që t'ia zgjaste pak pjatancën. Pra ajo nuk guxoi dot që t'i kërkonte diçka më shumë se kaq, apo t'i jepte ndonjë porosi më të madhe. Thuhet që sapo kishte thënë që ajo këto fjalë, u ngrit nëna e Amr ibn Kulthumit dhe filloi të bërtiste me të madhe: "O ibn Kulthum, u poshtrua nëna jote." Atëherë Amr ibn Kulthum po hante bukë bashkë me mbretin dhe për këtë arsye ai e kishte varur shpatën anësh, por sapo dëgjoi klithmat e nënës, ai pa i pyetur se për çka ishte ofenduar, ai u ngrit i turbulluar, vështronte adekte i shastisur në çadrën e mbretit, po vare shpata e mbretit. Ai vrulshëm rrëmbeu shpatën, e zhveshi atë dhe vrau mbretin. Madje u tha pjesëtarëve të tjerë të fisit që të rrëmbenin gjithçka nga pasuritë e mbretit. Pra arabat nuk durin dot asnjë lloj nënshtrim apo bindje, por të njëjtët arab, kur i shohim në kohën e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, i gjejmë të shndruar tërësisht. Allahu madhërisht i shndroi zemrat. Njëri prej tyre ishte Abdullah bin Masudi radhiyallahu anhu. Ai ishte ndër arabat e mençur, të arsimuar dhe të respektuar. Pra një ditë ai kalonte përmes një rrugicë, ndërsa i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam bante vaz në xhami, Abdullah bin Masudi radhiyallahu anhu në fakt ishte nisur për të dëgjuar këtë vaz. Për ndonjë arsye i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam u tha njerëzve që të ulishin. Liran në vesh, ai u ul më një herë dhe filloi të hecte drejt xhamis duke zvarritur si fëmijë. Aty pranë tij kaloi një shok, ai ju drejtua: "O Abdullah bin Masud, çfarë budallalla po bën kështu, duke zvarritur në tokë? Pse nuk ecën drejt?" Ai u përgjigj që kisha dëgjuar zërin e të dërguarit të Allahu sallallahu alaihi wasallam që uluni. Unë mendova që nuk dihet a do të mbri i gjallë në xhami apo jo. Mos val më vjen vdekja në kundërshtimin e të dërguarit të Allahu sallallahu alaihi wasallam. Andaj u ula kështu dhe fillova të zvarritesha drejt xhamis. Tani krahasoni pak këto dy ngjarje me ngjarjen e këto dy ngjarje. Pra ngjarjen e Hazrat Abdullah bin Masudin me ngjarjen e Amr ibn Kulthumit, që ai kishte shkuar te mbreti me ftesë mbretërore dhe nëna e mbretit nuk i kërkoi ndonjë detyrë të rënd, madje i tha vetëm atë që bënte vetë, madje edhe atë punë që ishte më e thjeshtë dhe më e lehtë, por nderi dhe krenaria e saj nuk e duroi as këtë. Dhe sapo dëgjoi këtë filloi të bërtiste me të madhe dhe që më kanë ofenduar dhe poshtruar, ndërsa një burr tjetër që i përkiste po këtij populli, kur dëgjon rastësisht porosinë të dërguarit të Allahu sallallahu alaihi wasallam duke ecur në rrugicë, ai i nënshtrohet më një herë dhe ulet aty për aty dhe ecën duke u hequr zvarr, një sjellje e fortë e jo fort e pëlquar në shoqëri.
mbas edhe ju do ta konsideroni si të marrë apo të shkaluar. Por e cili ishte gjendja e sahabëve të dërguarit të Allahu sallallahu alaihi wasallam? Pra ata ishin marrosur pas dashurisë së Muhamedit sallallahu alaihi wasallam dhe bindjes ndaj tij, sepse ata besonin se bindja ndaj Muhamedit sallallahu alaihi wasallam ishte në të vërtetë bindja ndaj Zotit të Lartësuar. Hazret Muslim Maud radhiyallahu anhu shkruan: banorët e Medinës konsideroheshin të dobët dhe të trash për luftim. Pra, ashtu siç disa popull në vendin ton vlerësohen si të padenje për shërbime ushtarake, Medinasit ndonse ishin të pasur dhe bëjq të Zot, por ashtu siç disa popull shpërfillen në vendin ton për shkak të disa zejeve apo profesioneve, andaj edhe ata shpërfilleshin, sepse ata merreshin me bujqësi. Ndërsa arabat nuk e pëlqenin fort bujqësin. Arabat krenoheshin se kishin aq kuaj, deve, madje edhe për këtë që grabisnin dhe sulmonin popullin tjetër. Karshi kësaj, Medinasit jetonin në fshat dhe merreshin vetëm me bujqësi. Ata as nuk grabisnin, as nuk mbanin kuaj dhe deve të shumta, sepse po të mbanin kuaj dhe deve, atëherë si të ushqenin ato. Andaj krahas arabëve të tjerë, banorët e Medinës gjithmonë shpërfilleshin dhe nënvlerësoheshin. Për ta, arabat të tjerë thoshin që Medinasit merren vetëm me perime dhe zarzavate. Padyshim nëse një popull bën një jetesë të rehatshme me të gjitha kushtet e mjaftueshme, bëjnë kopshte, angazhohen në bujqësi dhe grumbullimin e pasurisë, atëherë çë luftë do të bëjnë ata? Pra, Medinasit që dem babadem merreshin me bujqësi, konsideroheshin të paftë për luftë. Pra, në vështrimin e arabëve, Medinasit pandeheshin si të dobët dhe për këtë ata i quanin bujq. Por shikoni se pasi që u lidhen dhe u bashkuan me të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam, ata pasuan një ndryshim rrënjësor, saqë bujq e zakonshëm u bën trimat e rrallë. Në luftën e Bedrit ishin mbledhur të gjithë krerët e Mekës dhe ata kujtonin që do të shfarosnin muslimanët. Atë ditë afërsisht 1000 ushtar të kalitur, të cilët kishin parë 10 luftra, që për ditë merreshin me stërvitje dhe fushatat ushtarake dhe mësunin barbarisht qetat armike. Ata ishin rreshtuar para muslimanëve që ishin vetëm 313. Sipas disa historianëve, ndër këta 313 musliman, disa nuk ishin as shpata dhe ata kishin sjell shkopin me vete. Pra kur u nisi dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam me këtë gjendje të mirueshme, disa djelmosha Medinas u këmbëngulën që të shkojnë bashkë me profetin në fushbeteje. Përfundimisht edhe profeti sallallahu alaihi wasallam i lejoi që të vinin. Hazrat Abdurrahman bin Auf radhiyallahu anhu ishte një ushtar trim dhe i kalitur. Ai i rrëfen që askush nuk mund t'i imagjinojë ndjenjat tona që kishim atë ditë. Ne mendonim që sot kur Zoti i Lartësuar na ka lejuar për të luftuar, ne do të hakmerremi me kundërshtarët e Mekës për të gjitha mizoritë dhe shtypjet që ata kanë shtruar mbi ne. Megjithatë, një luftëtar i kalitur mund të luftojë trimërisht vetëm nëse ai është i mbrojtur nga të dy anët, pra nga e djathta dhe nga e majta. Duhet të jetë i shoqëruar nga trima të tjerë. Nëse ai hidhet në sulm dhe mëson armikun duke thumbuar rreshtat e tij, atëherë të tjerët i japin mbrojtje nga mbrapa. Andaj ushtarët trim gjithmonë caktohen në mes të fushës, me qëllim që të jenë të mbrojtur nga të dy anët. Hazrat Abdurrahman bin Auf radhiyallahu anhu rafin që me këtë ide, kur hodha vështrim anësh, që kush qëndron pranë meje, djathtës dhe majtas, pash që ishin po ata djelmosha Medinas 15-16 vjeç, që pak më parë ngulmonin për të marrë pjesë në luftë. Pra, së pari ata ishin nga Medina. Kur mendova u bëra pishman se këta janë të paditur me artin luftarak, pastaj këta janë vetëm 15 vjeç. Çfarë mbrojtje mund të jepnin ata? Pra, sot së mund të nxjerr të gjitha dëshirat e mia në luftë. Pra unë isha zhytur në këto mendime, kur njëri prej tyre më bie me bryl, unë nuk theva mbrapsht dhe pyeta se ç'e donte. Djaloshi mu afrua dhe pyeti: "O xhaxhi, kush është Abu Jehli që i sillte vajtit të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam? Unë dua që të hakmerrem me atë sot." Unë desha të përgjigjesha, por dikush më bie me bryl nga ana tjetër. Mu ofrua djaloshi tjetër dhe më pyeti: "Kush është Abu Jehli këtu që e hidhronte pejgamberin sallallahu alaihi wasallam? Kam dëshirë që ti marr hakun."
Hazrat Abdurrahman bin Auf radhiyallahu anhu vazhdon që nuk mora ndërmend që Abu Jehli që ka kriju ushtrisë kundërshtare dhe gjendet në zemër të ushtrisë. Ai do të jetë i mbrojtur nga luftëtarët e tij më të kalitur, më të stërvitur dhe më të qelikosur. Madje as unë nuk do të kisha përfituar të sulmoja atë. Si valët ata kujtuakan për këtë. Gjithsesi, unë bëra me dorë se cili prej tyre kishte dëshirë të zjarë që ta vriste atë. Hazrat Abdurrahman bin Auf radhiyallahu anhu ishte i shqetësuar, pra ai nuk dinte që besimi u kishte lindur ndjenja të njëjta atyre djelmoshave. Hazrat Abdurrahman bin Auf radhiyallahu anhu rëfen se më poshtoi habia dhe u çudita duke parë besimin e tyre. Prandaj vetëm për t'u treguar që sa i përcipt ishte gjykimi i tyre, unë ngrita gishtin dhe u thash: ja, ai i kalorës, mu në zemër të ushtrisë, i armatosur nga koka gjerë në këmbë, para të cilit qëndrojnë dy komandant me shpatat të zhveshura, është Abu Jehli. Atëherë, para Abu Jehlit qëndronte Akrama dhe një tjetër komandant i njohur. Akrama që luftëtari qelikosur dhe një ndër më të mirët e asaj kohe. Pra të dy komandantën qëndronin përpara Abu Jehlit me shpatat e zhveshura. Abdurrahman bin Auf radhiyallahu anhu rëfen se unë u tregova Abu Jehlin vetëm për të mësuar se nuk kishin llogaritur mirë, por akoma nuk kisha ulur dorën se ata dihen ashtu si skifteri e rëmben zogun, ju sulën rëmbyeshëm. Para se të kuptonin kundërshtarët se çfarë kishte ndodhur, ata e plagosën dhe rrëzuan Abu Jehlin. Njërit prej djemve ju gjumtua dora, por ai e flaki të dy plagosën Abu Jehlin dhe e gremisën, dhe kështu lufta e Bedrit u zhvillua pa kryekomandant. Hazrat Kalifi i dytë radhiyallahu anhu thotë: shikoni që ky popull që konsiderohej aq i ulët saqë burrat e tij mbaheshin si të paaft për artin luftërak, kur pranon Muhammedin sallallahu alaihi wasallam e ndërmirë një revolucion rrënjësor. Kur Abu Jehli vdiq, e mundonte vetëm një breng që më vran dy djelmoshat e Medinës. Ai thoshte se nuk i tremben vdekjes, sepse trimat vdesin në luftë. Më bren vetëm ky breng dhe trishtim që ata që më vran ishin dy djelmosha të Medinës. Pra ata që arabat konsideronin të padenje për luftë, kur i nënshtrohen Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, atëherë Zoti i lartësuar në dorën e të cilit janë zemrat e njerëzve, ai që zotron fuqi për të nëshndruar të dobtit në të fortë, u dha atyre një guxim dhe trimëri të jashtëzakonshme, saqë ai me fuqinë e tij bëri që dy djem të atij populli të realizonin atë punë të cilën një komandant i kalitur konsideronte të pamundur. Arabat kishin aq shumë sedër saqë nga shtytja e ndjenjave të nderimit ata nuk trembeshin as pak për të rrezikuar gjithçka. Por shikoni se si Zoti i lartësuar shndroi zemrat e tyre dhe u largoi plotësisht sedrën e gabuar. Një herë një i ri dëshironte të martohej me një vajzë. Andaj ai shkoi te babai i vajzës dhe i kërkoi që të shikonte vajzën e tij. Babai i refuzoi kërkesën dhe i tha që nuk mund t'ia tregonte vajzën. I riu shkoi te i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam dhe i tha: O pejgamberi i Allahut, unë dua të martohem me një vajzë, por babai i saj nuk më lejon ta shoh. Profeti sallallahu alaihi wasallam ju përgjigj që babai i vajzës gabon në këtë rast dhe i duhet t'i tregonte vajzën. I riu shkoi prap te babai dhe i tha: ju më kishit refuzuar të shikoja vajzën tuaj. Unë kam pyetur të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam dhe ai më ka thënë se në rast martese është e lejuar që të shikohet vajza. Babai tha: do të jetë lejuar për ty, por unë nuk mund të pranoj këtë. Pra veproi nga sedra vetjake dhe i tha të martohej diku tjetër. Vajza ishte brenda në shtëpi dhe dëgjonte këtë bisedë. Sa po dëgjoi këtë fjalë, ajo doli me fytyrë të zbuluar dhe i tha babait të vet:
O baba, çfarë po thua kështu? Nëse Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka thënë që është e lejuar që djali të shikojë vajzën para martesës, atëherë si mund të mohoni këtë? Pastaj ajo ju drejtua të riut: "Ja, jam para jush. Shikomeni." I riu i përgjigj: "Tani nuk kam nevojë që t'ju shoh. Unë dua pikërisht vajzë të tillë që bindet kështu Zotit dhe profetit." Shikoni se si dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam i nxiti arabët për të hequr dorën nga ndjenjat e tilla sipërfaqësore për nderimet vetjake. Tashmë ata nuk synonin asgjë përveç porosive të Zotit të lartësuar dhe të dërguarit të tij. Pra, asnjë pushtet në botë nuk mund të shndrojë zemrat, vetëm Zoti i shndron zemrat. Frikatsakat bëhen trima me urdhrin e Zotit, ndërsa trimat kthehen frikatsak me urdhrin e Zotit. Kopracët bëhen bujar me urdhrin e Zotit dhe dorëlëshuarit kthehen dorështrunguar me urdhrin e Zotit. Ignorantët bëhen dietar me urdhrin e Zotit dhe dietarët bëhen ignorant me urdhrin e Zotit. Kur Zoti vendos për ndonjë popull që ai të zhduket, atëherë dietarët e tij bëhen ignorant. Trimat shndrohen në frikatsak, bujarët bëhen koprac dhe të fortët e tij bëhen të dobët. Ndërsa kur ai lëshon urdhër që një popull të lullzohet, atëherë të dobtit e tij bëhen të fortë, ignorantët shndrohen në dietar, kopracët bëhen bujar dhe mendjeletët shndrohen në njerëz të zgjuar. Në jetën time kam parë mjaft raste të tilla, madje edhe te muslimanët ahmedian. Kam parë që një njeri që beson sinqerisht, ndonë se është analfabet dhe i paditur, por sapo pranon xhamatin i niset gjuha të flas, saqë hoxhallarët e mëdhenj trembin të përballen me të. Por unë gjithashtu kam parë që disa njerëz të ditur hyn në xhamat, por u mungon sinqeriteti ndaj xhamatit. Andaj ata mbeten ignorant, ashtu siç ishin përpara të paditur nga thelbi i besimit. Kjo tregon qartazi që dituria jon nuk është personale, por është dhurata e Zotit. Trimëria jon nuk është e jona, por është e dhuruar nga Zoti. Sakrificat tona nuk janë tonat, por janë si rezultati mundësive të dhëna prej Zotit. Po të mos ishte guximi prej Zotit, po të mos ishte dituria prej Zotit, po të ishte trimëria, po të mos ishte trimëria prej Zotit, atëherë ato nuk duhet të kishin sjell lidhje lidhje me sinqeritetin, nuk do të kishin asnjë lidhje me sinqeritetin e njeriu, dhe duhet të vareshin vetëm nga natyra, përpjekja dhe mundimet vetjake të individit. Sepse ne shohim që në këtë botë janë mjaft njerëz të cilët për sa i përket cilësive sipërfaqësore janë plotësisht të paditur, por nuk u mungon sinqeriteti. उसको छोड़ गए थे, बीमार था, इलाज कराने के लिए Hazrat Mesih Premtullah Salam kishte një shërbëtor që quhej Pira. Ai ishte njëri i trashë dhe kapte gjërat me shumë vështirësi. Ai mund të kuptonte se ai nuk mund të kuptonte se çfarë është Ahmediati. Por kishte një lidhje të ngushtë me Mesihun e Premtullah Salam, një lidhje të sinqertë me Mesihun e Premtullah Salam. Ai ishte i smur, andaj prindërit e tij e kishin lënë te Mesihu e Premtullah Salam në një moshë të vogël për mjekim. Mesihu e Premtullah Salam e mjekoi dhe me dëshirën e Zotit ai u përmirësua. Pira rrinte gjithmonë në oborin e shtëpisë së Mesihut e Premtullah Salam. Kur të afërmit e tij erdhën në Kadian për ta marrë atë me vete, ai u përgjigj: "Jo, unë do të rri këtu. Te personi që më mjekoi nuk duhet të vi me ju." Pra ai rrinte në oborin e Mesihut të Premtullah Salam, punonte si kurrier për të quar korrespondencën nga jashtë në shtëpi dhe anësjelltas. Po kështu u çonte ushqim musafirëve. Ai nuk falte. Një herë Kalifi i parë dhe të lënëhot duke parë që ai gjithë ditën rrinte në obor dhe nuk shkonte për falje për të shmangur ndonjë keqkuptim vizitorëve, e porositi që të vinte në xhami për falje. E këshilloi mjaft dhe ndoshta i bëri edhe premtime jorse. Një ditë ai shkoi në xhami për të falur namazet e 5 vakteve. Ndërsa ai ishte në falje në xhami, shërbëtorja solli ushqim nga shtëpia për musafirët. Ajo e siri disa herë, por nuk mori asnjë përgjigje.
Sa me Zot të lartë, eja dhe merë bukën, ndryshe do t'i them shtëpisë kundër teje. Pra ai ishte në falje, të gjithë ishin të ndenjur në teshehud. Ai u përgjigj duke qenë në falje me Zot të lartë, prit pak, erdha sa ta mbaroj teshehudin. Pra e cili ishte gjendja e tij mendore? Në atë kohë në Kadian nuk ishte as zyra postare, as treni, as kablogrami, as ndonjë stacion. Molvi Muhammed Hussein Batalvi, një kundërshtar i përbetuar i Mesihut e Premtuar selam, i cili banonte në qytetin Batala, shkonte për ditë në stacionin e trenit për të ndaluar njerëzit të mos shkojnë në Kadian. Ai u thoshte që nëse do të shkoni atje do t'ju humbet besimi. Një ditë Pira ishte shkuar në stacionin e Batalas për të marrë një pako nga zyra postare. Molvi Muhammed Husseini kur nuk gjeti askënd në stacion e kapi Pirën dhe i tha: "O Pira, të është prishur besimi, Mirzai është qafir, dejjal e të tjerë. Ti pse po prish jetën tënde duke ecur pas tij?" Pira dëgjoi fjalët e tij. Molvi Muhammed Hussein i pyeti: "Mos thuaj tani, çfarë mendon ti tani?" Pira u përgjigj: "Molvi sahib, unë jam analfabet dhe ignorant. Nuk kam as deturi dhe as nuk kam aftësi të kuptoj problematikat, por unë kuptoj një gjë. Unë kam vite tani që vi në Batala për të marrë pako apo për të dërguar kablograme. Unë gjithmonë kam parë që ju vini këtu në stacion dhe i ndaloni njerëzit të mos shkojnë në Kadian. Nuk e di sa kapuca e keni ngrisur duke rënë kryqe të rrethur kësaj rruge. Por, i nderuar hoq, askush nuk ju dëgjon. Mirza sahibi është ndenjur në Kadian dhe akoma njerëzit tërhiqen pas tij. Sigurisht ka diçka që sjell këtë ndryshim. Shikoni çfarë përgjigje e qartë e saktë. Ai nuk dinte asnjë argument, por ishte një përgjigje e natyrshme që ai mësoi Zoti. Kështu që Zoti u mëson robërve të tij dhe atyre që janë lidhur me të. Gjërat që u ngjallën çudi të tjerëve, sepse Allahut i takon gjithçka. Nëse mendja është i dobët, Zoti i plotson. Nëse dikujt i mungon guximi, e gjen te Zoti. Nëse i mungon bujaria, e gjen te Zoti. Nëse i mungon shëndeti, e gjen te Zoti. Nëse i mungon nderi, e gjen te Zoti. Nëse i mungon pasuria, e gjen te Zoti. Pra atij të takon thesari çdo gjëje, dhe ai u jep robërve të tij pjesë nga thesaret e tij, saqë ata mbeten të habitur. Hazret Kalifi Dutër dhe të rënhovion duke thënë që një herë një prift i famshëm amerikan, zotri Zweimer, erdhi në Kadian. Ai ishte kryeredaktor i një reviste prestigjioze krishtere dhe kështu gëzonte një status të lartë në të gjitha shoqatat misionare. Ai kishte dëgjuar edhe për Kadianin, andaj kur erdhi në Indi, pasi që kishte parë vende të tjera, vizitoi edhe Kadianin. Bashkë me të ishte edhe një prift tjetër, zotri Kagarden. I ndjeri doktor Khalifa Rashiduddin ishte i gjallë atëherë. Ai vetë i shoqëroi ata dhe i u tregoi të gjitha vendet e Kadianit. Në Kadian akoma nuk ishte ngritur struktura e qeverisë vendore, andaj rrugicat ishin mbushur me plehra. Prifti Zweimer gjatë bisedës me ironi tha: "Kemi parë Kadianin edhe pastërtinë e fshatit të Mesihut." Doktor Rashiduddini tha: "Zotri prift, në Indi akoma vazhdon sundimi i Mesihut të parë. Ky është shembull i pastërtisë së tij, ndërsa sundimi i Mesihut të ri akoma nuk është vendosur." Ai u turpurua kur dëgjoi këtë përgjigje të beft. Pastaj ky prift çoi mesazh kalifit të dytër të Taranho, që dëshironte ta takonte atë. Hazrat Kalifi i dytër thënë që unë isha pak pa qef, megjithatë pranova të takoja. Prifti Zweimer më kërkoi që të bënte dy pyetje. Unë i thash: "Të lutem." Atëherë më ai pyeti: "Çfarë është doktrina e Islamit rreth reinkarnimit, pra rreth rimishërimit? A e pranon Islami apo e hedh poshtë?" Zoti më lajmëroi që ai donte të dinte që nëse ju besoni që Mesihu premtuar selam është shëmbëltyra dhe si shembull i Isait alayhis salam, atëherë a kjo do të thotë që ai ka shpirtin e Isait alayhis salam? Në qoftë se ky është kuptimi, atëherë kjo është rimishërim, ndërsa Kurani i kundërvihet një besimi të tillë. Unë me një buzëqeshje u përgjigja: "I nderuar prift, keni gabim. Ne nuk besojmë që shpirti i Isait alayhis salam është futur në trupin e Mesihut të premtuar selam.
Përkundrazi ne besojmë që ai është shëmbëltyra e Isait alayhis salam, me kuptim që i ngjan atij në veti dhe në gjendjen shpirtërore. Kur i thash këtë përgjigje, ai më tha, si kuptuat se çfarë desha të pyesja? Megjithatë, unë pikërisht këtë desha të kuptoja. Huzuri pyeti atëherë, cila është pyetja e dytë? Ai më tha që pyetja e dytë është që si do të jetë vendi ku duhet të vijë profeti nga Zoti. Domethënë, si duhet të jetë vendi ku ai duhet të vijë për të kryer misionin e tij. तो आपको ऐसी जगह भेजना चाहिए था जहां से सारी दुनिया में आवाज पहुंच सकती ना ये कि कादियान. Pra, sapo mbaroi pyetjen, Zoti përsëri më nguli në zemër që ai kishte qëllim që meqense se Kadiani është një fshat i vogël, si mund të jetë ai qendra e botës? Dhe nga ky fshat i vogël si mund të realizohet detyra e përhapjes së besimit në mbar botën? Nëse qëllimi i ardhjes së Mirza Sahibit është përhapja e thirrjes së Islamit në mbar botën, atëherë Zoti duhet të kishte dërguar në një vend nga i cili do të dëgjohej zëri i tij në të gjitha skajet e botës. Atëherë Zoti dhe jo në Kadian, një fshat i vogël, në një fshat të vogël. Pra Zoti më njëherë pas pyetjes më nguli këtë kuptim në zemër, unë buzëqesha pak dhe u drejtova priftit dhe i thash, i nderuar prift, në Nasire apo në ndonjë qytet më të madh se Nasire, fshatin ku ishte lindur Isa alayhis salam quhej Nasire dhe e gjithë popullsia përbëhej nga jo më shumë se 12 shtëpi. Me të dëgjuar përgjigjen time, ai u zbehej nga fytyra dhe u çudit pa mas dhe u përgjigj dhe u çudit pa mas se isha përgjigjur ashtu siç kishte dashur ai. Ishte edhe një pyetje tjetër që nuk mbaj mend tani, gjithsesi ai bëri 3 pyetje dhe Zoti i Lartësuar më njoftoi përpara se çka donte në të vërtetë përmes atyre pyetjeve. Pra, edhe pse kishte bërë pyetje me dredhi, për prapë se prapë Zoti më shfaqi qëllimin e tij kryesor, kështu Allahu i Madhërisëm sundon mbi zemrat e njerëzve dhe përmes kësaj mënyre ndihmon edhe robërit e tij. Ky sundim të kon vetëm Zotit dhe jo njeriu. Një herë një hoxh fjalaman Lafazan erdhi për të më takuar në xhami. Ai ishte pa grindavec dhe më kërkoi që të jepje ndonjë argument për vërtetësinë e Mirza Sahibit. Unë i thash, këtu kemi Kur'an, i gjithë Kur'ani është dëshmi për vërtetësinë e Mesihut të premtuar selam. Ai më pyeti cilin ajet. Unë i thash, çdo ajet i Kur'anit është dëshmi për vërtetësinë e tij. Pra, është e vërtetë që çdo ajet në një farë mënyrë i ngjitet profetit. Pra, lidhet me profetin, por disa ajete janë të tilla që është vështirë të kuptohen, dhe të shpjegohen në lidhje me vërtetësinë e Mesihut të premtuar selam. Tani fjala bie në një ajet përmendet ngjarja e një lufte, ndonse edhe ai ajet mban dëshmi për vërtetësinë e profetit. Megjithatë, ai lyp një analizë që s'mund ta kapin njerëz të thjeshtë. Unë që është i bindur që Allahu Lartësuar që sundon mbi zemrat e njerëzve do të bëjë që ai do të recitojë pikërisht ata ajet që do të shpallë qartësisht vërtetësinë e Mesihut të premtuar selam. Ai atë lexoi këtë ajet, wa minan nas man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin. Domethënë, disa prej njerëzve janë të tillë që thonë ne besuam Allahun dhe ditën e ahiretit, por në të vërtetë ata nuk janë besimtarë. Unë e kuptova me njëherë se pikërisht ishte fuqia e Zotit të Lartësuar e cila bëri që ai të recitonte pikërisht këtë ajet. Atëherë unë e pyeta, për kë bëhet fjalë në këtë ajet? Ai a bëhet fjalë për muslimanët apo për jo muslimanët? Në fakt, ai pak më parë më kishte pyetur që nëse muslimanët kryejnë faljet e tyre, agjërojnë, bëjnë haxh dhe besojnë Allahun dhe të dërguarin e tij sallallahu alaihi wasallam, atëherë akoma u mbetet nevoja për ndonjë profet? Pra, kur ai recitoi këtë ajet, unë e pyeta, për të cilat njerëz përshkruhet në këtë ajet? Ai më përgjigj për muslimanët. I thash, atëherë ky ajet tregon që nga muslimanët disa do të devijohen. Ata shprehen se janë besimtar, por në të vërtetë nuk janë. Kurani tregon që nuk mjafton të quash veten besimtar derisa njeriu
vërteton besimin e tij përmes sjelljes së veprave të tij. Tani më thoni vetë, nëse muslimanët do të devijohen nga rruga e drejtë, atëherë pse vallë Zoti të mos dërgojë ndonjë profet? Është Zoti i cili qetëson zemrat, por ai heshti pas përgjegjësimit. Pra, gjithçka vjen nga Zoti. Fuqia njerëzore nuk mund të sjellë asnjë ndryshim. Andaj mbajini mend, derisa lutjet nuk bëhen me një shpirt të kaputur dhe të shqetësuar, pra derisa u mungon bindje që vetëm Zoti mund të plotësojë të gjitha nevojat e kësaj bote, gjëratëherë lutjet nuk mund të arrijnë në pragun e pranimit. Sigurisht ka njerëz në botë që u japin të tjerëve për asaj që u është dhënë nga Zoti, por ata mund të japin tjetrit vetëm ca rroba. Sigurisht ka njerëz në botë që u japin të tjerëve për asaj që u është dhënë nga Zoti, por ata mund t'i sigurojnë tjetrit vetëm banesë. Sigurisht në botë ka mjaft njerëz që u sjellin dobi të tjerëve për diturisë që kanë marrë prej Zotit, por ata vetëm mund të shërojnë të sëmurit. Pra kjo është Zoti i cili sundon gjithçka përmes fuqisë së tij dhe zotron fuqinë për të ndryshuar ndjenjat më të fshehura të zemrës. Pra derisa njeriu nuk arrin në shkallën muztër kur i priten shpresat nga katër anët dhe ai i var shpresat te Zoti duke besuar plotësisht, deri atëherë lutja nuk mund të kalojë pragun e pranimit. Ndërsa kur lutja bëhet duke pasur këtë ndjesi, atëherë ajo sigurisht arrin në fronjën e Zotit dhe sigurisht përgjigjet. Huzuri thot se edhe unë dua të them që nëse duam të ndryshojmë rrethanat dhe gjendjet tona, atëherë ne duhet të përkulemi para Zotit, i cili zotron të gjitha fuqitë, dhe ashtu siç dëgjuam, përkulja para Zotit duhet të jetë me këtë bindje që vetëm Zoti është burimi i të gjitha fuqive. Çdo ndihmë fitohet përmes tij. Atij të kon fuqia për të ndryshuar zemrat. Zoti na mundsoft për të bërë lutje të tilla. Huzuri tani njofton për namazin e xhenazes, që faktikisht ishte planifikuar për pas faljes së xumas, por meqense nuk janë plotësuar të gjitha proceset dhe dokumentet për të sjellë trupin e tij, bëhet fjalë për të nderuar Azim Sahib, i cili shërbente në menzën e xhamatit. Huzuri thotë që ai ka ndruar jetë para 3 ditësh, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ishte një shërbëtor vetmohues, i sinqert, besnik, shumë i dhëmshur dhe shquar me ndjenjat humane. Kishte ardhur nga Gjermania para pak kohe dhe tani jetonte në Angli. Ka 3 fëmijë. Allah dhënë durim dhe kuraje dhe ndihmoft ata duke plotësuar të gjitha nevojat e tyre. Allahu i lartësoft shkallat कमी जो है वो अल्लाह ताला अपने फजल से पूरा फरमाता रहे. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر